Jepi. Jepi. 34. 35. Fort. 35. 36. Për kokë të vëllai digja. Digja u lodha. 37. 38. 39. O, nuk mundem ma. Të lutem shumë, për stritjet e fundit janë më të rëndësishme. Hajde se do të ndihmoj dhe unë. 38. 39. 40. 41. Kush është ky? Shpati. Nam. Hajde, hajde këtej, hajde këtej, mos është ndonjë çmendur, do të lutem. Po çmendur është, apo më ka rën për pjesë. Nam, more për mendu, more për mendu. Dësh më bërë e gropë për moj të bëfësha, gropë për moj, pëse më njallë, që nuk më lërë parajt! Të të vras vetë njalla! Qepe, thosh mëllë, mëllë! Qepe ti, qepe ti edhe rrduku që këtu sa më tërprove, ore! Më tërprove ti, mua, më mëndive faqe, qa më ke për mu, qa më ke për mu, sot i maf qenë qelë! E! Që është ajmu, që shaj? Êshtë instruktori. Instruktori apo hanëshori? Pëse ple. Ure, mbyllet thash, mu mbyllet thash, mu mbyllet thash, mu qike, qike këto që bërë mu nga truprobe, mu nga truprobe. O ti, ore, Gjugji, ti që prek motrën time me dorë, ku shjeti? Unë jam dashnori. Kë shkull një ore, po mirë edhe unë jam dashnori motrës tënde, prezentojmi. O, idiot! Dashnor ka memrin. Aman dashi, aman të lutem toleroja, u bukë. Kërko falje se të mbita, kërko falje. Po më mbita, më mbita që duaj jetër unë tani që dikush ka prej kur visën time të kuqe. Ore, më t'ka pyrë në një visë kësë, së është normal. Jo, më jo, ti është budala. Më mirë budala, se sa fëmër edhe të kapin edhe të... Do të vrasë, do vrasë vetën, do vrasë. Më fliqim, ore, më fliqim, më fliqim. O, qënë. Dëgjoj këtu, je keq kuptuar. Jo, ore, pse ore ti fus duart motrës tënde unë? Mirë kupton ti, si ta ngra këmër ashtu si antena i moj? Apo nuk i ka Valmir telefoni ti, ha? Ty nuk të ka valë druri kokës, more vesh! Ore, qa ushtrime shpo bërin, qa në të ushtrime, ha? Më dëgjoj këtu dhe përqëndrov. Ne ishim duke bërë thjesht ushtrime, ti je keq kuptuar. Këto janë ushtrime që bëjnë në ditë veçanta. Kapen veç edhe në grup. Sot, unë po i kapja vithet. Qa thua, re, qa thua, qa thua, qa thua, qa thua. Po i kapja vithë e thot, ore. Edhe e thot, hapur fare, o teta më mbaj, teta si e vrava. Vithet, perëndia ja ka bërë motërsime vetëm për të ullur dhe nuk ka shanse ta preki njeri me do. Na, mori, na, se nuk mi preku a i o ignorant, mi preku ushtrimi. Nga dashnor ju bë emri ushtrimi këtja tani, ha? Po qa ushtrime është të tjera bëni zoti ushtrim? Bëj për barkun. Për barkun, ha? Pa bëj njerë ti shikojnë shpeq, shpeq, shpeq! Jo, pa. Jo, pa, jo, pa, qapën, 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 qapën! Ikur e së do qa qa fjore, qa qa! Qërë, mos më volë, mos më volë, dashi, aman dashi toleroje, të lutem, lëre budalajnë, lëre! Mirë, mirë, dakor, se të mere me budalajnë unë, bëja të ushtrime që s'ka nevej për kontrapesh. Pa. Pri, tali, opa, pa, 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 shtru! Pa, ku të shtrije, more, në tokë, pa do vritem! Ha? Qa po bërë? Ti jo vetëm që nuk do t'a prekësh më të mdime me dorë, pa ashtë nuk do t'a shikosh më me sy, më rështriu ti moj! Po do bëhem copa, ore! Po copa moj le të bëhesh e të vritesh, apo të vritet në deri familjes më mirë, e? Shtriu aty! Jep, një... Dë... Dale, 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 dale njerë moj, se më zuri moj, më zuri moj, më zuri moj! Qa janë këto, moj, qa janë këto? Ushtrime për barkun janë. Për barkun, apo për shejtanin që t'ka ju në bark t'ka ju? Shejtani je ti! Byllet thash, moj, mos më këthe zë mua, moj, mos më këthe laf mua, edhe fëmër ti edhe dërë-dërë ti, ha? Byllet, më rëzë më fëllishe! Për këto budalë që paguan para ti muj, ha? Po, po. Po këto ti buju në shpi me gjysëm të shmimi muj. Ik, o qun, o qun! Edhe nuk të shikon as bot as nderi familë, pushot jore. Ik, se nuk mërë vesh nga ushtrimet, po jetë, sapë. Ushot, thash, ore, edhe kundra peshti edhe këthe në lafin ti. Që thit, jo, që thit? Aman, aman dashi se do e ravet, tu betohen do e ravet gomarin. Kundra peshte, thash, kundra peshte. Ore, mos më folë mosh dhe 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 dhe
Për këto i merë parat motrës time ti, ha? Unë i marë parat se jam ekspert, e meritoj. Ekspert, ekspert ku në rapeshe, jam vetë unë, gjagji. Ti qa je ti? Ti je një kokë rahicit. Ashtu, ha? Po miro, bje ma njerë motrën, te ashikosh njerë qa ekspert. Utoj, atë... Na... E shikoni që më bëri fanatikore. Po unë e shkreta dal nga shpia vetëm për punë. Nuk jam si ti tokë se që ngellë klubeve. Atë që më gjeti...